Tendrú a Shikua si mi recuerda la cantina intervista, se piesa me personalitetin e da perdita në sotme. Sot flasim për çështjen që ka të bëjë me rolin e femrës në Islam, rolin e femrës në shoqërinë tonë. Është privilegj që nga Shqipëria të kemi të ftuar në emisionin tonë juristen dhe njëkohësisht teologen Orjeta Deda Bulku. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje. Unë doja t'ju përshëndesja me përshëndetjen islame, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin me ju. Është ajo përshëndetje që me të vërtetë kemi nevojë të gjithë. Paqen Allahu na dhuroft në shpirtrat tonë, në familjet tona, në shoqërinë tonë, në gjithë trojet shqiptare. Faleminderit, paqja qoftë edhe mbi ju. Fillimisht mund na flisni pak në lidhje me biografinë dhe veprimtarinë tuaj për të kaluar më pastaj edhe tek tema në fjalë. Unë deshi Allahu jam lindur në një epokë apo në një periudhë në të cilën besimi fetar dhe liria e ndërgjegjes në Shqipëri ishte ndaluar. Megjithatë, prej mirësisë Allahut u rrita në një familje në të cilën më edukuan me parime të forta dhe me vlera të larta, me dashurim për dijen, me vlera të cilat më vonë i gjeta në Islam bukur fort. Të dy prindrit e mi, veçanërisht babai, më kanë nxitur shumë në rrugën e edukimit dhe si rrjedhoi i kësaj dhe nga fakti që isha shumë mirë në shkollë, vazhdova studimet e larta në Jordani. Në atë kohë ishte fat nder të vazhdoje studimet jashtë shtetit, menjëherë Shqipëria sapo kishte dalë nga izolimi dhe kjo konsiderohej diçka fat dhe gjë shumë e mirë. Allah ma mundsoj këtë gjë, por ma mundsoj edhe diçka tjetër që unë të shkoja në një vend në të cilën Islami njihej, ishte gjuha e Islamit, siç ishte Jordania. Shkova atje dhe si një muslimane e lindur, por nuk dinte asgjë nga feja e vet, ndërkohë hyra atje në jetën, fillova të mësoj nga gjuha dhe dal nga dal duke mësuar nga pak për Islamin, gjeta veten dhe parimet me të cilën isha mësuar dhe edukuar dhe mishëruar që në vogëli u shkrin të dyja tek unë. Ashtu si që gjeja në Islam, ashtu për fat ishin ngulitur që tek unë. Kështu e rritur me vlerën dhe parimin e mirënjohjes, vetvetiu e ndjeja që mirënjohja kryesore, mirënjohja ndaj krijuesit, duhet të mishërohej në sjelljen time. Kështu në mënyrë të vetvetishme lindi praktikimi i fesë, lindi lutja dhe falja ndaj Zotit si një mirënjohje ndaj Tij. Në mënyrë të vetvetishme duke gjetur në Islam vlerat e larta të butësisë, të dëmshurisë, të humanizmit, të dashurisë për tjetrin, ashtu si kurse don vetveten, të gjitha këto vlera të cilat unë i kisha kultivuar nga prindrit dhe nga mësimet që në vegjeli, u shkrin të kunë së bashku me besimin fetar dhe e ndjeva veten sikur jo të huaj me këto gjëra, po sikur kishin qenë bashkë me mua, thjesht unë ecja në rrugën në të cilën tashmë e kisha vazhduar. Kjo ishte fat lumturi për mua, përderisa shkriheshin kaq mirë këto gjëra, fat dhe lumturi përderisa dhe Zoti më ndriçoi zemrën, më udhëzoi në rrugën e drejtë. Ne jemi musliman dhe nuk ja dim vlerën fesë tonë. Zoti na ka sjell një mesazh hyjnor i cili na tregon rrugën me të cilën ne të plotësohemi në jetë, të plotësojmë nevojat tona shpirtërore, të jetojmë fizikisht mirë në këtë jetë, të kemi një jetë shoqërore shumë të rregullt. Është e çuditshme dhe ndërkohë të vjen dhe keq që lexon që personalitete botërore, kur i hyn të analizojnë historinë botërore, gjenë të arsyeshme që të vendosin në radhën e 100 personaliteteve me ndikim në botë, apo më të suksesshëm në botë, gjenë të vendosin profetin ton të dashur sallallahu alaihi wasallam, duke u shpjeguar me këtë, sepse ato nuk i përkistin kësaj feje, pra nuk ishte ana emocionale, thjesht ajo që i shtynte ta zgjidhin këtë gjë, por ishte logjika e ftohtë e ardhur në bazë të analizave të holësishme historike. Pikërisht ky njeriu justifikonte veten e vet duke thënë që nuk kam parë një njeri tjetër i cili të nxjerr një komb nga ignoranca, nga parregullësia dhe anarshia e plot me metodën e vet dore, ta nxjerri në me rregulla të përcaktuara mirë, me
butësi dhe frymëzim shpirtëror, pra tek Islami gjenden dhe kompletohen të gjitha dhe i e gjeti personalitetin më të përshtatshëm për ta vendosur në kryet e listës. E pra prej mirësisë së Zotit, unë që isha me këto rrënjë islame, dhe alhamdulillah, Allahu i madhëruar e ka nderuar popullin islam, jo ashtu si kurse ndëgjojmë debatet në përjetet sociale si një fatkeqësi që e konsiderojnë hyrjen e popullit shqiptar në fenë islame. Është nderimi më i madh, ne duhet jemi krenar që Allahu na përzgjodhi që të jemi prej atyre që e kujtojmë atë në mënyrën e vet hyjnore ashtu sikur se deshi ai dhe jemi pasues të profetit të fundit, reformatorit më të madh, krenarisë e njerëzimit, njeriu i cili përcolli vlerat më të larta njerëzore dhe Zoti i lartësuar dëshmoi në libër hyjnor që ai ishte në edukat madhështore. E ku ka më mirë se të ndjekësh shembullin më të lartë? E ku ka më mirë se të ndjekësh atë që Allahu e deshti dhe i mësoi dhe i dha metodën hyjnore? Për këtë undjem e bekuar dhe falënderuese. Ne tham që të flasim për temën që ka të bëjë me rolin e femrës në islam, rolin e femrës në shoqërinë mbi gjitha. Mund ta flisni fillimisht si e vlerëson islami femrën? Islami e vlerëson femrën në, apo gruan në majat më të larta të vlerësimit. Kur është vajzë, femra është ajo që i hapë dyert e xhenetit babait të saj. Profeti sallallahu alaihi wasallam në kohën në të cilën vajzat konsideroheshin turp dhe qënja furnizimi prej Zotit me djem ishte nderë, në atë ko, pikërish në atë ko, profetis sallallahu alaihi wasallam thot që kush ka tre vajza dhe i edukon ato në mënyrën më të mirë, i garantoj ati xhenetin. Ai që edukon vajza, pas ka xhenetin. Ai që edukon vajza, është me rrezik, thuhet në proverbat popullore, është i me fat dhe me bereqet, sepse po edukon atët e cila më vonë do të jetë themeli apo edukatorja e brezave. Vërtet, një nga filozofët shqiptarë, Sami Frashëri, ka thënë që kush edukon një mashkull, ka edukuar një njeri, po kur edukon një femër, ka edukuar një shoqëri të tërë. E pra, pikërisht, duke u nisur me këtë frym, kjo është ajo domethënia e hadithit profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra, kur qenë ka vajzë, pas ka begatin që të hap ka dyert e xhenetit, dyert e parajsës. Pra i ka lu ka kufi toksor vlerësimi apo shpërblimi për atë i cili ka vajza, të nderuar ata që kanë vajza. Kur është grua, femra muslimane plotëson gjysmën e besimit të burrit të vet. Përveç kësaj, ajo konsiderohet si stabilizatorja dhe regulatorja e shtëpis, duke qenë si grua, ka për detyr burri i vet ta mbajë në mënyrën më të mirë. Pse? Sepse profeti sallallahu alaihi wasallam, amaneti i fundit që la pas namazit ishte silluni mirë me gratë tuaja. Amaneti i fundit që la në haxhin e lamtumirës, silluni mirë me gratë tuaja. Pra të gjithë burrat musliman që lexojnë sadopak dhe shkojnë dhe dëgjojnë mësime dhe ligjëratat fetare, këto e kanë parasysh që nëse sillen mirë me gruan e kanë zbatuar amanetin e profetit të tyre, dhe nëse nuk sillen mirë, nuk kanë bërë një gjë të lehtë, por kanë thyer amanetin e profetit të tyre, kanë thyer pra një gjë të madhe. E kur është nën, i jepet froni më i madh, sepse nën këmbët e saj gjendet xheneti. Sa do i suksesshëm që të jetë një burr, nuk e kalon dot atë vizën pra për të hyrë në xhenet nëse nuk ka atë mirësjelljen me nënën e vet apo mirëkuptimin e duhur për ta fituar kënaqësinë e saj. Pra në të gjitha rolet e saj, femra është e nderuar dhe e vlerësuar me vlerësime që i kalojnë kufit e jetës së shkurtër, i kalojnë kufit e kësaj jete, kalojnë tek përjetësia, sikurse ajo ka të drejtat të jetë pjesë e nderuar e shoqërisë. Shembulli më i madh pa e zgjatur është nëna e besimtarve Hatixhe radhiyallahu anhu, një nga gratë madhështore me të cilët çdo grua ka çfarë të marrë. Ajo ishte një tregtare e suksesshme në një kohë
kur gruaja nuk I kishte këto të drejta, le të themi, si kurse luftohet apo pretendohet sot. Ajo ishte një grua autoritare dhe tepër e respektuar në një mjedis tepër patriarkal, në një mjedis ku sundonte roli I mashkullit. Në atë mjedis aq të rënd, ajo fitoi, me arriti të fitoi me sjelljen e saj, me mënyrën e shkathësinë e saj në marrëdhëniet njerëzore. Ajo arriti të jetë ajo grua për të cilën nëse lexojmë historiografinë e profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe armiqtë e profetit sallallahu alaihi wasallam kishin respektin më të madh edhe ata të cilët folën për muslimanët kur vinte puna te Hatixha, të gjithë nuk kishin se çfarë të flisnin, por flisnin vetëm nderimin më të madh. Ajsa një shembull tepër delikat që të bën të ndihesh krenar për që je pasardhës apo je për atyre të cilët I përkasin fejtë së kësaj grua e madhështore, kur qenë vitet e bojkotimit të muslimanve, Hatixha, zonjës e madhe, gruas pejgamberit alayhis salam, I patën thënë, ti mund të rrish në shtëpinë tënde, dhe të mos privohesh nga bojkotimi në që po privohesh në pjesa tjetër e muslimanëve, janë tregues dhe domethënie të mëdha për vlerat dhe rëndësinë, sikurse gjatë gjithë historisë islame, gruaja ka qenë dietare, gruaja ka qenë transmetuese e haditheve, të cilët kishin një korrektes dhe një rreptësi të madhe në transmetimin e tyre, sikurse gjithashtu ka qenë në role të tjera mjeke aty ku e kërkonte nevoja e shoqërisë. Por se gjithçka brenda një rregulli, brenda një norme të caktuar e cila e bënte atë të dobishme dhe nuk I kalonte kufit, të kalonte në problematika të tjera. Po, mirë po ne dim që edhe gjatë gjithë historisë së njerëzimit apo historisë së muslimanëve, femrat muslimane kanë qenë sa të pak të sfiduara. Cilat janë sfidat me të cilat janë përballur dhe që gjatë ditës së sotme vazhdojnë të përballen femrat muslimane? Unë mendoj se një nga sfidat më të mëdha që ka qenë gjatë gjithë kohërave dhe është apo del në pah më shumë sot është sfida e saj në rolin e saj parësor, në rolin e saj si grua dhe në rolin e saj si nën. Kjo është detyra më madhore e gruas. Nëse realizon këtë, ajo ka realizuar detyrën më të madhe dhe shërbimin më të madh të një shoqërie. Pra, nëse gruaja e kryen detyrën e saj në mënyrë perfekte si grua, pra një strehqetësie për bashkëshortin e saj, një mbështetje ashtu si kurse ishte nëna jonë Hatixha, e cila në momentin që profeti ishte I trembur nga ardhja e shpalljes, nga një dukuri metafizike, një dukuri jo natyrore dhe jo e zakonshme për të, ai nuk shkoi tek njëri tjetër, por shkoi tek gruaja e tij. Kush është ajo grua? Çfarë profesioni madhështor ka ajo grua në të cilin në momentet më të vështira burri I saj e don këshillimin tek ajo? Pra ajo është psikologja, ajo është mjekja, ajo është resorti i qetësisë dhe I kënaqësisë. Qetësuesi ka më shumë profesione më të rëndësishme se sa kjo, kur ne e kryejmë këtë në mënyrën më të mirë. Pra gruaja në traditën tonë shqiptare është shtylla e shtëpisë. Kur mungon shtylla e shtëpisë, nuk ka gjë në terezi në shtëpi, ndryshe burri edhe mund të jetë larg shtëpisë, bën si bën shtëpia, ndërsa kur mungon dhe nuk është në rregull kjo shtyllë kryesore, atëherë shtëpia fillon e tronditet, nuk është në formën e duhur. Pra ajo që sfida kryesore e gruas muslimane, ajo me të cilën ajo duhet të përballet dhe ta kryejë në mënyrën më të mirë, është të jetë një bashkëshorte e shkëlqyer. Sfida tjetër është nëna, të jetë një edukatore e shkëlqyer. Jo më kot I është dhënë një vlerësim kaq I lartë që nën këmbët e saj është xheneti. Pra edukon brezat. Mësuesi ka një vlerë të jashtëzakonshme për njeriu. E pra nëna është edukator edhe më lart se sa mësuesi së bashku me diturin I jep edukimin që është gjëja dhe stolia më e bukur e njeriut. E pra ti më nën muslimane, kur kryen detyrimin e edukimit të fëmijëve tua me vlera dhe parimet më të larta njerëzore, kur e edukon atë me mirënjohjen ndaj krijuesit, kur e edukon atë me humanizmin e lartë, duaj për vëllain tënd ato që don për veten,
kur e edukon atë me këshillat e larta për respektimin e komshiut, për respektimin dhe ruajtjen e familjes, me përgjegjshmëritë më dha të cilat Islami e thotë çdo njeri, thotë profeti sallallahu alajhi wasallam, është përgjegjës, është bari. Dhe kur fëmija edukohet me këto ndjenja, e sa të tjera, nëse do të flasim me holësi për këto parime dhe këto vlera, dhe kur edukon me gjithë dimensionet e fejë, sepse feja është metoda hyjnore, vërtet njeriu mundet që të sjell metoda, reforma, të cilat sillin diçka për njeriu, ndërsa metoda hyjnore, metoda për krijuesit, e përmbledh anën shpirtërore, anën psikologjike, anën fizike, anën shoqërore, njeriu bëhet i kompletuar. Duke e furnizuar dhe edukuar dhe e mëkuar ti moj nën muslimane me të gjitha këto gjëra, me shembullin tënd personal në radh të parë fëmin, atëherë ke një pres i cili nuk ka nevojë të kaloj në probleme psikologjike, sepse në çdo moment e gjen strehën të krijuesi i vet, nuk ka më boshllike në shpirtin e tij. Nuk ka nevojë të drejtohet veseve, sepse e din që jeta pa një lloj disiplinimi është shkatërim, është anarshi. E pra, të gjitha ato gjëra që ti më nën muslimane i bën këtij brizi të ri, kësaj shoqëri, është shërbimi më i madh që ti po i bën. E kur të kryesh mirë këto funksione, këto sfida ti përballosh në mënyrë të mirë, apo të punosh, sepse asnjëri nga ne nuk është i përsosur. Gjithë se cili ka nevoj që ta reguloj vetë vetën, ta edukoj vetë vetën e vetë, gjithë jetën e vetë, prandaj është namazi, prandaj janë lutjet e vazhdushme, prandaj është agjërimi, shkolla disiplinore, të cilet na e regulojnë jetën tonë, gjatë gjithë jetës tonë. Vërtet, ne kemi nevoj në ritmin e shumë të rrëmujshëm të jetës urbane të sotme, kemi nevoj edhe për stacione, marrje karikimi apo marrje furnizimi, edhe këto Allahu t'i ka caktuar kohë pas kohë, ashtu si kurse të nevojitën ty e njëri, jo për nevojën e krijuesit. Gjithë se cili nga ne duhet a ketë qartë, Allahu nuk ka nevojë për kënd, si kur gjithë bota të adhurojnë apo të besojnë, dhe si kur gjithë bota të mohojnë, është njësoj për të. Ne që jemi nevojtar, atëherë ne duhet i përmbahemi kësaj metode hyjnore, edhe kështu do të jemi në rregull me të gjitha dimensionet tona njerëzore. Zonjorieta, për fund, çfarë do e kishi këshilluar ose cila do të kishte qenë porosia juaj për të gjitha nanat, le të themi, për të gjitha gratë, për të gjitha femrat, për të gjitha vajzat e reja që janë në prag të martesës ose në prag të zgjedhjes së njeriu të jetës së tyre, çfarë do e kishi këshilluar? Të gjitha nënat muslimane do t'i konsideroja pikë së pari, jeni krenare për fenë tuaj. Jeni krenare sepse gjeni në të gjithë shka ju duhet për të gjetur qetësi në familjen tuaj, për të gjetur qetësi në mënyrën e edukimit të fëmijëve tuaj. Është metodë hyjnore e plotë, nuk ka në të mangësi. Kush është mangësia e vetme? Mangësia e vetme është se ne nuk e njohim atë si duhet, ne nuk e studiojmë atë si duhet. Pra, mos nguroni të studioni atë, mos nguroni të pasuroni vetën tuaj, bëja një shërbim, këtë shërbim vetë vetës, dhe të të jetë mirë njohë se vetja juaj, për plotësimin e nevojave që do të jepni në këtë mënyrë. Unë në momentin, përveç detyrave parsore, si kurse ju thash, detyrën si grua dhe detyrën si nën, unë jam nën e 5 fëmijëve dhe jam e bekuar për këtë, jam 4 vajza dhe një djalë, Zoti më ka bekuar me vajza në përmjet cilës dhe edukimit të mirë të tyre, shpresoj që të fitoj gjenetin. Përveç këtyre detyrave kryesore, përpiqem të angazhohem në edukimin. Zoti na ka nderuar të krijojmë një lloj vëllazërie muslimane përveç brenda vëllazërisë së madhe muslimane, të quajtur dielli i zemrave, se pejgamberi alayhis salam dhe ndjekja e shembullit të tij është dielli i zemrave tona. Në këtë bashkësi të vogël, me nderimin e Zotit, nën kujdesin dhe nën edukimin e një prej trashëgimtarëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. E kështu jo vetëm që nderohemi me marrjen prej gojës së një prej trashëgimtarëve të profetit sallallahu alaihi wasallam, që është një nderim për ne, por edhe me kënaqësin, sepse profeti sallallahu alaihi wasallam na ka lënë një prej haditheve dy amanete. Ju kam lënë mbrapa
Kurani tha më lart dhe ai Alebejti dhe gjurmët e familjes apo familjen profetike. E në këtë bashkësi të vogël ne përpiqemi të ndihmojmë njëra tjetrën, të përkujtojmë njëra tjetrën përveç mësimeve online për lidhur me temën e edukatës islame, për të përmirësuar dhe ngritur shpirtërisht vetveten, edhe me mësime të tjera për të mësuar fen ton, me mësime të diturisë së fikut, për të mësuar rregullat, me mësime të gjuhës arabe, për ta lexuar Kur'anin, i cili është shërim dhe qetësim për zemrat tona, dhe me mësime të tjera të edukatës dhe të virtyteve islame. Pra, një nga cilësitë më të nevojshme, bashkohuni në shoqëri të mira, duke mësuar dhe përkujtuar njëra tjetrën, sepse vërtet, duke u përkujtuar, çdo njëri nga ne ka nevojë për të përkujtuar. Edhe gjërat që mund të kesh mësuar, kemi nevojë të përkujtojmë vazhdimisht. Duke përkujtuar, duke mësuar në mënyrë të vazhdueshme, ne arrim të ngrihemi vetë shpirtërisht, rregullojmë vetveten dhe pastaj jemi të aftë të rregullojmë të tjerët. Vërtet një nga mistikët musliman ka thënë, doja të rregulloja botën, pra me pasionin e madh që ka njeriu dhe vrullin rinor, gjëja të gjithë duam ta rregullojmë botën, por se duke hecur vitet kuptova që gjithë thelbi ishte të rregulloja veten. E kur rregullon veten njeriu, rregullohet bota, sepse duke pasur një njerëz të rregulluar, atëherë ky rregullon apo edukon saktë familjen e tij të ngushtë, shoqërinë e afërt e tij, bëhet një burim drite. Pra Zotin e nëndrejt zemrat tona në përmjet për këti përkujtimi dhe në përmjet ndryqimit të zemrave tona të ndryqoj dhe të reguloj veprimet e gjymtyrve tona. E këto gjymtyr të ndryquara e të disiplinuara të kontroluara nuk kanë si të sjellin përvetse vepra dhe veprimet të mira që i do Zotë jonë që i shërbejnë krijesave të gjitha dhe që janë të tila që regulojnë dhe nuk prishin. Ishte kënaqësi vërtet, zonja Urieta, që na ndëruat sot me prezencën në emisionin tonë. Faleminderit. Faleminderit juve. Ndëruar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Vazhdoni me tutje të qëndroni me programin tonë.